Përshëndetje dhe mirë se vini, jemi në Syri Televizion dhe Syri.net, të ndëruar të rishikues, do të flasim për një incident që është regjistruar ditën e tjeshme në Librazhd, me i cili më pas është pasuar me një seri arrestimesh në radhët e Partisë Demokratike të qytetit të Elbasanit. Por çfarë ka ndodhur dje, më njëherë pas përfundimit të takimit elektoral të zhvilluar nga Kryeministri Edi Rama në Librazhd, ndjekim pamjet dhe më pas rikthehemi në studio me të ftuarin tonë. Kjo pra ka qenë një nga momentet e tensionit që ka pasuar ditë prezencën e Kryeministrit Edi Rama dje në Librazhd, gjendur në përball protestave të mbështetësve të opozitës. Eskorta kryeministrore është detyruar të futet në një rrugë dytësore për të shmangur tensionet të mëtejshme. Ndërkohë, më njëherë gjatë ditës sotme, pastaj dje dhe sot, ka patur një seri shoqërimesh deri te kryetari i Partisë Demokratike të Elbasanit për të folur për këtë incident, por edhe për atmosferën që mbizotron Elbasanin Librazhd më njëherë pas këtij incidenti. Kam të ftuar sot ish deputetin e Partisë Demokratike për qarkun e Elbasanit, zotin Luciano Boçi. Zoti Boçi, faleminderit që jeni me mua në studio. Faleminderit për ftesën. E para, do doja të kuptoni diçka më tepër çfarë ka ndodhur dje më njëherë pas përfundimit të takimit me zotin Rama. Kam përshtypjen tensione ka patur edhe gjatë kohës kur zoti Rama ishte në miting, sepse her pas here janë dëgjuar thirrjet ramaik në kohën kur zoti Rama po fliste në miting. Pjesa e revoltës qytetarëve nuk ishte e kufizuar në momentin kur vjen eskorta e kryeministrit, por vijoi tej dhe është e vërtet që përgjatë fjalës ti, më shumë sheshi dëgjonte thirrjen e protestuesve, sloganin Ramaik, duam Shqipërinë si gjithë Europa, se sa fjalën e kryeministrit që në tërsinë e saj ishte një mallkim ose një urdhër politik i cili u zbatua më vonë për të ndërmarrë arrestime politike ndaj drejtuesve të PD-s së qarkut të Elbasanit, kryesisht të Prenjasit edhe të Librazhdit, dhe të arrestimit të qytetarëve. Kjo ishte ajo retorika e tij, por duhet shtojmë një element që ndoshta është shmangur edhe nga pasqyrimi mediatik. Rama vinte nga një takim i dështuar, i refuzuar nga qytetarët e Prenjasit, pamjet janë pasqyruar edhe nga televizioni juaj, ku për çmimin qytetar për Ramën, për mënyrën se ai kërkon si të impostohet dhe të vendos, të rivendos regjimin, janë refuzuar tërsisht nga qytetarët, jo vetëm Prenjasit, por edhe të Elbasanit, Shqipërisë në tërsi. Dhe ky element, nervozizmi, është shoqëruar më pas edhe me mënyrën se si kryeministri ka reaguar post protestës së Librazhdit, thashë nën urdhrat politik, personal ti, edhe nga dhëna që konfidenciale që ekzistojnë tila raste, ka qenë ai që ka vendosur, pasi janë thirrur një herë drejtuesit thjesht me pretendimin për shoqërim, për dhënje sqarime, dhe më pas janë rikthyer prapë dhe i është vendosur arresti në flagrancë nga policia, që ka marrë urdhra vertikal politik, qoftë nga ministri, qoftë edhe... Sa shoqëruar ka për këtë... Ka gati 7, jo gati, për 7 arrestuar dhe të shoqëruar dhe janë 27 persona, mes tyre është kryetari, sekretari i degës së PD-së Librazhdit, kryetari të arrestuar, sekretari i degës PD-së Prenjasit, ish deputeti dhe ish kryetari i PD-së Elbasanit, zoti Bylykbashi, dhe drejtues tjerë të niveleve dyta të zonave tjera të Elbasanit. Dhe
Ky veprim me urdhër politik ka sjell më pas edhe mënyrën reaguese të policisë dhe mënyra se si janë arrestuar qytetarët është krejtësisht flagrante, në shumë raste janë marrë njëtë natës, janë dhunuar në shtëpitë e tyre nga forcat policore dhe janë sjell me dhunë në ambientet e komisariatit të Librazhdit. Ndërkohë që ka arrestime që janë bërë në orën 1 natës, ka arrestime që u bën në formën alla sigurim për ta thirrë për të dhënë sqarime dhe për t'i komunikuar më pas arrestimin, siç ishte rasti i drejtuesve të lartë politik të Partisë Demokratike. Ndërsa trajtimi që ishte brenda komisariatit edhe ai kalonte çdo përmas ligjore, shumë pyetje janë bën prani jo të avokatit, të kërkuar nga vetë të shoqëruarit, të arrestuarit, dhe koha e mbajtjes tyre për të kapërcyer kufirin e ditës tjetër, pra fleta arrestit u pre në dytë natës, duke në detaje si kur s'kanë rëndësi, po kanë rëndësi në tyre në presionin kohor që i mbajnë në pas për dalë në vendimin e gjykatës për masën që do përcaktoj ajo. Absurditeti i kësaj situate është që pikërisht kryeministri, personi që bën krim zgjedhor, akuzon tjerët edhe live, urdhëron dhe tjerët që ta arrestojnë qytetarët për krim zgjedhor, sepse akuza kryesore është prishje e mitingut zgjedhor të Partisë Socialiste, ndërkohë që qytetarët njohin dhe zbatojnë dekretin e kreut, dekretimin nga kreu i shtetit i datës së zgjedhjeve. Arrestimet ndoshta për policia, prokuroria në mbarësi të asaj që është parë dhe është raportuar, pse thonë, pse akuzoni direkt kryeministrin? Jo, sepse në fillim metoda e dikurshme ka qenë arrestimin e shpërndan partia, se kush do arrestohet, faktet pastaj grumbullohen dhe bëhen dhe paraqiten si tilla nga punojësit e policisë, edhe në rastin konkret, në momentin që kemi pas kontakte sqaruese, nuk na është dhënë asnjë sqarim pse është prerë fleta arrestit, por me justifikimin banal që ka marrë pjesë në protest, ose ka gjuajtur, ose është konfliktuar me policinë, por pa paraqitur fakte bindëse për vetë të arrestuarin, apo për avokatin e tij, i cili u lejua ty më vonë në ambientet e komisariatit. Dhe këtu që ndron në fakt edhe ajo tragjizmi i situatës, pasi një polici e cila vepron në urdhra politik dhe një prokurori që i bindet urdhrave politik nuk mund të quhen segmente shtetërore ose element të shtetit drejtës, por thjesht zgjatime të një partie politike që kërkon që të mbajnë kontroll në formën e një regjimi çdo qeliz të administratës apo çdo qeliz të shtetit në funksion të themi ushtrimit të forcës politike të një regjimi i cili po kërkon tashmë të zyrtarizohet, të legalizohet. Jemi në kufit të një puçi zgjedhor, përderisa ne kemi një zhdekretim të datës zgjedhjeve, çdo qytetar duhet mbrojë Republikën, duhet mbrojë zgjedhjet dhe kryeministri thashë një herë tjetër që kryen krim zgjedhor, akuzon të tjerët dhe urdhëron të tjerët pikërisht për krimin që ai po kryen vet. Është krim dyfishi Ramës, është kapur në përgjime për vjedhje votash, është një krim zgjedhor tashmë të kryer dhe është duke kryer një tjetër krim zgjedhor. Dhe ajo që duhet bënte më mirë prokuroria dhe policia ishte pikërisht ndalimi i kësaj maskarade. Kryeministri është në funksionin e tij, por sikurse gjithjerët është i barabartë para ligjit. Dhe nuk duhet përdori policia argumenta video përgjues që kryetari i PD-s ka dalë në video, ka marrë pjesë në protest, sepse përdor dy standarde në rastin e audio përgjimit të Dakos, të gjiknurve, të ballave, e tjerë nuk ka veprim. Arrestimi është bërë në mbarësi të regjistrimeve të situatës që ka bërë policia? Policia pretendon që ka pamje filmike, që i ka elaboruar dhe ende nuk i ka përpunuar, po kështu pretendon, që vërtetojnë që personat e arrestuar kanë marrë pjesë në një protest që konsiderohet e paligjshme, ndërkohë që drejtuesit e PD-s disa herë, tre herë kanë kërkuar që të marrin leje për zhvillimin e një mitingu paqësor nga qytetarët e Librazhit dhe të Prenjasit. Kjo është refuzuar nga policia, mbledhja atyre ka qenë krejtësisht spontane dhe normale dhe mënyra si evoluoi situata, por unë do thoja që pavarësisht shprejes e zemërimi, zemërimi si shiet edhe nga pamjet filmike e qytetarve shumë i thellë, nuk ka pas incidente me lëndimet forcave të rendit që policia të mund kishte drejtën e veprimit saj, pra ndaj thash që gjithë shka është bërë nën urdhra politik, dhe
gjithë reakcioni, reagimi, ka ndodhur për shkak se, siç e dhanë dhe pamjet, Rama me bish ndërshal u detyrua që devijoi nga rruga që e çonte në karriket bosht ose karriket e mbushura me zor të librazhit, por kaloi nga një rrugë dytësore krejtësisht e pashtruar, si hajdut, si hajn i vjedhjeve, si do të thënë njëri që është në kryerje krimi dhe kërkon të shpëtoj gjykimit të jo policisë, sepse e ka me vete, gjykimit të publikut. Si është situata në qytetin Elbasanit, zoti Boçi? Ne kemi parë një seri zhvillime sot, për cilat do të diskutojmë edhe pak më pas. Çfarë atmosfere mbizotron aktualisht në Elbasan? Momentin që ne ktheheshim nga Librazhdi rreth 5 mëngjesit, pam të dislokuara shumë forca policore në shumë pika kyçe të Elbasanit. Në fakt edhe kjo nxiti kuriozitetin ton dhe nga informacionet u deklarua me demek që ka një operacion sekret policisë të forcave speciale operacionale dhe në fund fare u dëshmua që kishte disa arrestime, por që unë gjykoj që nuk kanë bëjnë fare me situatën e kriminalizuar qytetit, janë një tentativ e studiuar dhe e realizuar për të shfokusuar vëmendjen e publikut dhe lajmin mediatik tek mënyra se si dështoi takimi prenjasi, se si u prit me zemërim dhe me protest kryeministri në Librazhd, në atë që quhet familja e Ballës, sepse kështu është i interpretuar, dhe si ai po vazhdon të dështoj në takimet e tij elektorale. Pra edhe për të ndërtuar imazhin iluziv, sikur policia e Leshajt nuk është e fokusuar vetëm tek procesi zgjedhor nul ose antiligjor i Ramës, në fakt e vërteta është që gjithë policia është angazhuar këtu dhe kundër protestuese, por kryen ndonjëherë dhe disa operacione që në opinion mund përcillen sikur janë të drejta, në fakt janë sajuara për momentin, baza atyre reale e veprimit të aksionit nuk ekziston, madje unë kam dëgjuar që bashkë me disa arrestime të emrave të njohur në Elbasan, ka ndodhur dhe arrestimi i dy antarëve të Këshillit të Ramës. Njërit aktual aktiv dhe tjetri që është kërkuar largimi i tij. Çfarë është ky arrestim në vlerësimin tuaj? Ata akuzohen se i kanë miratuar dhënien e lejes për ndërtimin ose krimin ose hapjen e kablori në qytetin e Elbasanit. Po, në qoftë se policia... Ju keni qenë gjithmonë, për teleshikues do të shpjegojmë që ju keni qenë antar i Komisionit të Medias dhe dini fare mirë se si veprohet në këtë rast. Çfarë ka ndodhur realisht? Në fakt, arsyeja e arrestimit është historia aktuale, që unë thash krimi një zhurmë sa më të madhe, duke përzier njerëz të medias apo të autoriteteve të ndryshme, bashkë me akuzat për një grup që mendohet që ka veprimtari kriminale, dhe për të krijuar atë, themi, madhështinë e lajmit, për të shfokusuar vëmendjen. Pjesa tjetër lidhet me hakmarrjen e ulët të pikërisht të segmenteve caktuara ndaj dy antarëve të Hamas, të cilët kanë mbajtur qëndrime rigjide kundrejt tentativave për të kapur frekuencat, ndarjen e rrjeteve frekuencore. Ju kujtoj që edhe Suela Musta dhe Zyluftari kanë qenë kundër dhënjes së licencave klienteliste për klientelën e Ramës. Historia e frekuencave ishte një histori beteje shumë e madhe, ndoshta jo shumë e gjerë për publikun, pasi kërkonte një informim specializuar, por që ka sjellë sot katastrofën e kapjes së medias tërsinë e saj në realitetin mediatik shqiptar. Pra, njëkohësisht krim lajmi, njëkohësisht hakmarrje e ulët politike, sepse personat njihen që Suela aq më tepër ka një të shkuar të lidhur me persekucionin politik, ndërsa Zyluftari, pedagog i komunikimit, po, është antar i propozuar nga LSI-a, i mbështetur nga LSI-a, atyre në Këshillin e Hamas, dhe në fakt kur e mendon se ndoshta ta mora pyetjen që përsëritet historia dhe madje edhe në rastin e Librazhit kryetari i PD-s futet në të njëjtën qeli ku është arrestuar gjyshi i tij para 90-s dhe Suela Musta e përsekutuar arrestohet po në atë formë siç janë arrestuar pararësit e saj përsekutuar nga regjimi komunist dhe përsëritja e këtyre pamjeve nuk është rastësore, është futja e një mentaliteti të regjimit që përdor të njëjtat metoda si kurse përdorshin para viteve 90 dhe me qënë se jemi duke diskutuar këtë
Këtë mënyra se si janë arrestuar dhe në Elbasan qytetarët, protestuesit, por dhe drejtuesit politik, është një deja vu e viteve të diktaturës, e njëjta hile, e njëjti standard, e njëjti agresivitet, e njëjta frikë për të transmetuar të drejtën e qytetarit, për dhën arsyet, për dhën informacionin, kur çdo njeri e ka drejtën e informimit ti, nga çdo organ, aq më tepër kur bëhet rast për akuza që rëndojnë mbi të. Dhe unë shoh që regjimi është lëshuar i tëri për të ligjëruar pikërisht regjimin. Dhe në atë pjesën time unë them që regjimi ekziston, është vendosur thjesht rama me veprimin e tij kërkon të jap formën ligjore në një proces kuazi zgjedhor i bërnul nga zhdekretimi, por që kërkon që të bindë faktorin e jashtëm që këtu ka një situatë pothuajse demokratike dhe drejta e tij për të qëndruar në pushtet është një drejtë që buron pikërisht nga sistemi demokratik, ndërkohë që ai kërkon të imponojë të drejtën e tij qëndrimit në pushtet nga bashkëpunimi i ngushtë me krimin organizuar, me paranë e pistë dhe me klientelën me cilën historikisht përgjatë 20 viteve politik ka bler, ka shitur, ka bërë trafik interesash, trafik votash, trafik parash, trafik lejesh ndërtimi dhe gjithçka që e ka ndihmuar atë që të jetë në pushtetet lokale dhe sot të jetë ky kryeministri më i kontestuar i Republikës në historinë, në tërë historinë e saj si shtet. Zoti Boçi, keni publikuar sot një artikull në analizën tuaj në cilën e keni quajtur kufiri i çmendurisë, duke bërë një analizë të gjithë aktivitetet ose veprave dhe aksioneve, po të quajmë kështu, që kryeministri Rama ka ndërmarrë në 6 vitet e fundit, sa herë ai ka pasur momente tensioni apo përplasje politike, që nga armët kimike dhe podoni dhe derke, ajo që është më e fundit, pra refuzimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të pranuar urdhrin e Presidentit të Republikës. Duke përfshirë në analizën tuaj këtu në këtë moment edhe pjesën e shkrimit tuaj kufirit çmendurisë, doja një koment tuaj për kundërpërgjigjen, nëse e quajmë kështu, të kryetarëve të bashkive, kryesisht të djathtë aty të LSI-s, pra të opozitës bashkuar, për të zbatuar urdhrin e Presidentit të Republikës, ku kërkohet pra që KZZ të hapur në qytetet e tyre, në qarqet e tyre të mbyllen. Unë nuk e shoh si kundërpërgjigje, themi realizim i detyrimit ligjor dhe institucional që kanë bashkitë në raport me zhdekretimin e datës zgjedhjeve dhe botimit të tij në fletoren zyrtare. Është një marrëdhënie institucionale, zbatim i një vendimi që është në formën e zhdekretimit të marrë nga presidenti, nga kreu i shtetit. Ka shumë kakofoni dhe në interpretimet ligjore, unë s'marë përsi për t'i sqaroj, por kreu i shtetit është një term kryesisht i ndryshëm nga kryetari i ekzekutivit dhe kompetencat që ka kreu i shtetit dhe i ekzekutivit nuk mund ndërfuten dhe të barazohen republikë parlamentare apo presidenciale, është lojë fjalësh e përdor dhe kryeministri për t'i shpëtuar pikërisht gjykimit juridik. Dhe në rastin konkret, veprimi i bashkive, do thoja djatha në të rase, kanë kurajën më të madhe për ta bërë një gjë tillë, duhet të ndiqet nga gjitha bashkitë si detyrim ligjor dhe institucional i tyre, për ndryshe ato do jenë totalisht në shkelet ligjit në qoftë se lejojnë zhvillimin e një procesi dhe aq më keq bën bashk pjesë marrës në një proces falso të zhdekretuar, inexistent, nul, i cili nuk mund zhvillohet dhe i cili do pengohet në gjitha format dhe mënyrat, pasi sot zgjedhjet janë rrezik, Republika është në rrezik, çdo qytetar, sikurse dolën ato librazhet e Elbasanit, duhet dalë në sheshe në rrugë për të mbrojtur Republikën, për mbrojtur Kushtetutën, për të mbrojtur ligjin dhe nuk ka ndonjë ndryshim. Pra jemi në këtë lloj emergjence, është jemi në emergjencën ku duhet mbrojtur Republika? Duhet mbrojtur Republika me gjitha mjetet dhe format. Kjo është emergjenca e sotme kombëtare. Në optikën time dhe në atë përvojën time politike, unë nuk shoh që brenda çmendurisë kryeministrore, meqense ju referuat artikullit, të ketë një grim arsyeje që ky njeri të gjykojë si përgjegjës kryesor i situatës politike në vend, të pranojë dorëheqjen e tij, largimin, krimin e qeverisë tranzitore dhe zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, por vazhdon në aventurën e ti kriminale, i kapur tërsisht nga interesat kriminale dhe i shfazuar tërsisht në gjykimin politik të ndjek rrugën e shkuarjes drejt greminës. Unë e kam thënë, në orët e regjimit janë të numëruara, se janë qytetarët ata që do marrin fatet e Shqipërisë dhe të vendit në dorë, por këtu duhet zgjedhë formën e rrëzimit, ose do rrokulliset
dhe do iki me bish ndërshal si që ikun librasht, për t'i krijuar vetes një hapësirë ekzistence politike, ose dorëzohet nga lartësia e humnerës, cilën, rrugën e cilës dhe lartësinë e cilës është duke ndërtuar vetë sa më lartë dhe rënja do jetë fatale për Ramën. Por në optikën time, dhe njërë tjetër e përsërisë, ky duhet shkulur. Rama nuk është profil politik që pranon të ikë me zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe të largohet nga politika si çdo politikan i standardit europian, në rastit i kemi parë, është modeli një, themi, i një diktatori të vogël, sepse po t'i them diktatori jap edhe vlera, e një njeriu banal që rasia kriminale, fuzioni krim politik dhe interesat fut edhe fatin personal që zakonisht njerëzit caktuar si puna këtij dhe paskën me kapul, themi ne, Elbasan, që është sjell në krye të shtetit. Pra, ky njeri është domosdoshme të largohet në gjitha mënyrat dhe mjetet që disponon protesta dhe revolta qytetare. Presidenti i Republikës ka kërkuar listën e deputetëve zyrtarisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. A mendon që nëse Presidenti i Republikës konstaton që parlamenti nuk i ka 140 deputetë siç parashikohet në kushtetut, aty i lind e drejta apo të ndërmarrë mekanizmat për shpërndarjen e parlamentit dhe besoni që do të jetë ky hap i radhës i Presidentit të Republikës? Dhe tjetra, a duhet ta bëjë Presidenti i Republikës një hap të tillë në vlerësimin tuaj? Ligjërisht, momentin kur ai evidenton që parlamenti është ilegjitim ose nuk ka plotësuar numrin e vendeve të parashikuara nga kushtetuta, kushtetuta parashikon kuotën maksimale, le ta quajmë, 140 është e ndarë dhe por jo, është ndërtuar dhe mekanizmi zgjedhor që 140-ta të qëndrojë 140 sepse ka raste fatkeqësisht, raste vet largimesh sporadike, individuale, dhe këto zëvëndëson që është lista suksesive. Po. Ky është edhe kuptimi i listës në sistemin zgjedhor që ka Shqipëria, dhe nuk është kur deputetët largohen e në grup, vazhdon pastaj lista suksesive, dhe këtu ka një veprim për te ligjit KQZ-s, edhe ajo tërsisht normale kapur, e ka dëshmuar vetën e saj, jo vetëm në rastin e zhdekretimit, por edhe në këtë rast, si po themun. Por, ky evidentim e qonë presidenti në një vendimari që ai mund të bëjë nul, ose të kërkoj nulitetin, e gjitha akteve të ndërmara nga parlamenti me pranim në votave të deputetve ekzistues, ose të themi me mos pranim e deputetve që nuk mund përmbushin numrin i 140. Një parlament funksional duhet ketë numrin total, dhe në fakt kushtetuta e detyron madje presidentin që të bëjë nul të gjitha ato vendime që kalojnë numrin e deputetëve që në mënyrë legjitime kanë fituar mandatin e tyre, bëhet fjalë për 74 deputetë, çdo numër tjetër për te i këtij numri, normal që është ilegjitim. Çështja e vendimarrjes së parlamentit për parlamentin e presidentit që i lind e drejta për shpërndarjen apo jo, kushtetuta parashikon që sigurisht presidenti i ka gjitha kompetencat për ta shpërndar parlamentin, duke dëshmuar që ai ka funksionuar në një ambient ilegjitim, edhe për arsye tjera që ne i parashtruam në diskutimin ton. Por për situatën politike, unë do thoja vetë personalisht, mendoj që kjo mënyrë është një mënyrë, themi, shpëtuese në bazë të fatit politik për pikërisht për dhunuesin e kushtetutës, për Ramën, dhe unë nuk do ta preferoja si politikan, nuk më duket që ne duhet kalojmë ose presidenti të kaloj vendin në zgjedhjet parakoshme me kryeministër Ramën, me ministër të brendshëm Leshajn, me administratën e korruptuar, me bashkëpunimin e faktuar të krimit me politikën, me parat e pista që qarkullojnë Shqipëri në ndërtim dhe në shumë sektor, dhe me retorikën politike agresive që përdor Rama për kundrejt njerëzve, për kundrejt qytetarve, dhe me gjithë këtë situatë politike që ai ka ndërtuar. Sigurisht, përkraja e publikut sot është zhbalancuar, nuk është në favor qeverisë. Nga gjitha sondazhet, 60% e votuesve do të votonin opozitën, por Rama do të përdorë të gjithë arsenalin e tij paramilitar dhe policor për të realizuar qëllimin e tij, dhe kjo rrezikon precipitimin në një përplasje të fortë
themi politike, sepse s'dua të them civile, nuk janë qytetarët ato që bëjnë përplasje në këtë rast, dhe Rama do luaj gjithçka për gjithçka për të shpëtuar veten e tij. Në fakt, për mënyrën si është zhvilluar politika dhe si janë ndërmarrë gjitha veprimet, Rama nuk ka shumë rrugdalje. Rrugdalja e vetme pa dalje, kam thënë unë, është pikërisht rënja me kokë e murit protestës qytetare, e cila po ndodh. Kemi një konflikt midis qytetarëve të qeverisë, që Rama me metodat e tij, me mënyrat e tij kërkon ta shndrojë në një përplasje midis vetë qytetarëve, gjë që nuk ka për të ndodhur. Përplasje ekziston në Shqipëri, përplasje civile e quajnë, por është përplasje midis qytetarëve dhe qeverisë që pretendon që përfaqëson qytetarët, po sot nuk përfaqëson vullnetin e tyre pasi kontrata është grisur. Pra nëse ne i rikthehemi, se hapëm një parantezë të gjerë, i rikthehemi vendimit të presidentit, unë nuk do preferoja vendimin për shpërndarje, por vendimin për ta njohur ilegjitim të gjitha vendimet e tjera. Dhe presidenti këtu bën televizion e tij për të quajtur nul të gjitha vendimet me shumicë cilësuar dhe shumicë absolute. Dhe për të ardhur tek kufiri i qendrorisë, zoti Boçi, në kufiri, ku do arrim? Në informacionet paktën që kemi siguruar ne si redaksia Syri.net, prej 10 ditësh në ambient e prokurorisë së përgjithshme është diskutuar fort dhe është kërkuar me ngulm nga krerët e lartë të saj deri dhe ndalimi i kryetarit Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha, dhe në një farë mënyrë derivati i këtij debati që ne kemi siguruar si informacionet që janë shumë konfidenciale është ajo që pam dje. Kryetari Partisë Demokratike është thirrur të hënon zyrtarisht i pandehur për atë që konsiderohet si skandali i lobimit Partisë Demokratike me fonde ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A keni ju një koment për këtë çështje? Para akuza është termat artikullit e çmendur me fakte të çmendura, të sajuara çmendurisht, pasi nuk ka një faktim të akuzave që mundohet që organi i prokurorisë shqiptare të ngrejë ndaj kryetarit të PD-s, aq më tepër që ne jemi përballë një prokurorie e cila për veprat faktuara, jo vepra iluzive të shmendura, nuk vepron. Në rastin e politikanëve që janë në krahun e kryeministrit dhe nuk vepron ndaj vetë kryeministrit për gjitha veprat penalet, falsifikimit, PPP-ve, të vjedhjes votave, dhe mundohet sa joj një marje të pandehur të kryetarit të opozitës. Dhe marrjen pandehur si akt i çmendur, unë e kam lidhur dhe me aktin e çmendur të arrestimit të krerëve të PD-s, është një provë, një test që Rama, projektin e tij, alla sigurim, kërkon testoj edhe reagimin e publikut dhe reagimin e politikës dhe reagimet përtej publikut dhe përtej politikës që të vazhdoj për të realizuar atë pjesën e çmendurisë të tij, por të jetë i bindur që marrja i pandehur e kryetarit të PDSH-s i hedh benzin zjarrit revoltës dhe zemërimit popullor, dhe unë dyshoj që pastaj i gjithë ky zemërim mund menaxhohet në momentet e zhvillimit të protestave apo momentet e shprehjes zemërimit tyre. Unë nuk them dhe nuk pretendoj që politikanët janë të paprekshëm dhe kanë imunitete, por politikanët nuk mund të gjuhen në formën e gjuhëtisë shtrigave për arsye të rrethanave të krijuara politike, sepse kryeministri kërkon të instalojë regjimin e tij dhe sepse ai kërkon të marrë pushtetin e tij. Përgjigjen ka për ta marrë flak për flak. Nëse Rama ka bërë disa lëvizje të gabuara në politikën, në shaun politik, marrja e pandehur, e zotit Basha është lëvizja më idiote që mund bëjë një kryeministër në një situatë të agravimit dhe të sajoj për të akuza që jo vetëm nuk qëndrojnë, por që i përkasin fantazisë së smur dhe një loje banale që unë e kam dëgjuar shpesh me rrezi që në thënë që vinë jo ruse, jo me terma që i përkasin ndoshta dhe para viteve 90, po ta fusim në një debat konstruktiv që është jenë pastaj është tjetër histori, por që sajohen me qëllim që të impresionojnë publikun dhe në fakt edhe të shtrëngoj radhët e atyre që i ngrejnë grushtin që para 90-ës zotit Rama dhe që i vinë ti nga pas, cilët i ka shumuar në shumë fishim brënda radhëve drejtuese të partisë për të mbajtur atë në kontrol, duke fikur
çdo zë demokratik dhe opozitar brenda partisë tij, dhe cilët nuk janë as pak dakord edhe me akuzën që është ngritur dhe me elementet e tjera. Nëse ka një akuzë e faktuar me çështjen gumvor, me çështjet e interesave ekonomike, ndikimet sot nuk janë ndikime mediatike, nuk mund ndikoj Rusia në ndikim apo dikush tjetër. Ndikimet sot janë nëpërmjet ekonomisë. Ndikimet dhe influencat realizohen me element ekonomik, me marrjen e pikave kyçe të një ekonomie të një vendi. Dhe Rama duhet t'jap llogari pikërisht për futjen e faktorit rus në ekonominë e vendit dhe shndrimin e ekonomisë të varur nga element të faktorit rus, gjë që ka ndodhur po ndodh në mënyrë të hapur, në mënyrë të fshehtë, në mënyrë blerjesh pronash, në mënyrë ndërtimi biznesesh. Mos harrojmë dhe fqinjët e Rusisë që kanë influenca të caktuara, kanë qenë të parët që me ardhjen e Ramës në pushtet, erdhën pavarësisht se i ndodhi falimentimi, ju pak a shumë e dini për kë kanë fjalën, por rastet tilla ka plot që janë fakte konkrete që tregojnë implikimin e qeverisë Rama, pikërisht themi në futjen e ndikimit rus në Shqipëri. Dhe Rama njëkohësisht do shmang edhe përgjegjësinë e vet, ndërtoi atë pjesën e perceptimit gabuar të qytetarët që ai është duar jashtë, ndërkohë që kërkon që pislikun e bërë vet, krimin e bërë vet për të ardhur në këtë vendi, kërkon t'ia përplas opozitës. Zoti Boçun, falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Edhe për mua. Të nderuar televizionistë, kjo ishte edhe biseda jonë për sot, sa i takon në incidenteve që janë regjistruar një ditë më parë në Librazh në përfundim të takimit elektoral të 30 qershorit, siç e quan zoti Rama, mundësinë e zgjedhjeve për zhvillimin në këtë datë dhe por edhe për tjera zhvillime që kanë të bëjnë pikërisht me një val arrestimesh që kanë pasuar ditën e sotme dhe kërkesën e bërdje nga prokuroria e përgjithshme, prokuroria e Tiranës në këtë rast, atë për marrjen të pandehur të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Lulcim Basha.